Unë nuk mendoj dhe nuk besoj madje që presidenti do të kompleksohet nga adresimet që vin nga ana e atyre që janë përgjegjësit kryesor të krijimit të kësaj situate anormaliteti të gjithanshëm në Shqipëri. Në qoftë se kauzat, fakti që akuzohet presidenti që po shkon pranë opozitës, është krejt qesharake dhe jo serioze. Kauzat nuk janë të ndara, problematikat nuk janë të ndara, nuk ka vetëm një problematik të caktuar për presidentin e Republikës dhe një problematik të caktuar për qytetarët shqiptarë. Presidenti është produkt, reagimi i tij është produkt i reagimit qytetarëve, i problematikave që kemi neve, që kemi të gjithë bashkë. Shoqëria ka dhe një kujtesë. Që unë nuk mendoj që duhet... Dhe kur gjykon në lidhje me aktin, natyrisht që vjen në mendje edhe personi. E qartë. Dhe... Por nuk ka pse kompleksohet, dhe unë besoj që nuk do të kompleksohet presidenti, në qoftë se ai mbështet reagimet e opozitës për të kërkuar ndarjen e krimit nga politika, besoj që këtu presidenti i Republikës nuk mund të jetë i kompleksuar dhe nuk mund të rinë heshtje. Të kompleksuar mund ta bëj fakti që dekretet nuk i publikojnë fletore zyrtare, nuk e dëgjon më kjo majorancë. Pra kjo mund ta kompleksoj dhe po e çon drejt një rruge që për një pjesë analistësh është edhe revolucion. Shiko, kjo është pjesë e dhunës. Shiko, neve po ti bëjmë një krahasim, ndoshta pak vulgar në sensin jo të paralelizmit, por të kuptuarit. Shikon, qytetari sot, se çdo qytetar shqiptar është i lirë të jetojë në familjen në shtëpinë e tij dhe duhet të jetë i garantuar në sigurinë, apo jo? Po. Por kujdo mund të ndodhë që një grup keqzbërësish të shkojnë dhe të hynë me dhunë brenda familjes tij, brenda shtëpisë tij për ta grabitur, për ta dhunuar etj etj. Ky është faji i qytetarit, pse një band grabitësish hyn brenda shtëpisë tij për ta dhunuar?